Jo, përshëndet e Shqipe dhe mirë sa erdhe te një video re për gaming. Mirë sa erdhe Shqipe te një loja e rejtë, me thonë me në Roblox. E na rikthy Shqipe me Rusën. Edhe nuk jetë një gjithë për më shtinë me kish, kjo ku bete qanë të shkujt. Qaj të shkujt me kishtë të palidhje? Me që djallin. Okej, okay, ki djallin Shqipe s'dion të shkujt palidhje, më duket. Kjo për shkujt palidhje. Mirë, dhe me thonë, që të karakterin që po ishin i Shqipe, ma ka nëreq rusa. Ka thonë, unë po du me ta nëreq. Dhe me thonë, e ka marrë Robloxin. Jo pëlqen, nësi jo pëlqen. E ka marrë Robloxin teme dhe... E ka marrë Robloxin teme dhe thjesht e ka nëreq që shto, që shpeshini ju. E, më kalzane që shpju do këtë. Për momentin, ko me mojt që shtu Shqipe këton se gjithë e kun posa tjetrin. A e dini atë normal që u kona ju. Mirë, kena me lu qipe një loj Roblox me rusën. Kja sot e mujt me ypë nalt, a ypë, bravo të kapë. Mirë. Mirë, apo shkjona tash, ajde këtu posh, ku është për 2 persona, ajde ma shpejt se po një këta, ec. E kena bon shqipe për 2 persona, që edhe kjo po dhe me ishë, kajti. O, na fal, na fal, ti djall, na fal, po sun mujna. Na fal. Jena veshu në rusa kësa jire. Gjena. Mo, kena lujt. Motës, kena lujt, val, o. Oh. Vesh pak, ati e që kja, ej, ati e që kja, që kja. Hello? Po, hello, jone. Hello. Start your ship by clocking in from the back room. Ok. Shikane shqipe rusa që sh ku ka bon. Dhe me thonë, edhe jam edhe unë e njëjtë. Një farë personi me një majzë gjelë për të, po? Edhe me... Po, të njëjtë. Edhe me pantull. The market. Që të posme me ime punua? Ajë të rusë, shka ti... Ajë që, shka ti mrajnë atash? Unë e vesh jem të arvesh të akshyri... Qonë kjo këllica këtu. A mu i me ecë me këllicë? Jo. Okej, okay. Që po vinju ne? E pse unë zhveç një kjarë këtu, shikane? Ajde, ajde i mrenë, ajde. Gjyshec, a din gjyshec të ecë e rrës? Kështu, sigur model. Sigur model. Edhe ty, një, ajde, ju vëqë ne. Po të qashtu e. Ajde i mrena. Let's okay. Go. Me shpa, start your shift. Aha, atë e nalë duhet me shpa, ajde me mu. Dhe me thonë, na posmi këtu me punu që shpëshjet. Qa ku e kjena këtu? Me bo clocking, dhe me thonë, për mja një spunës. Prekja dhe ti që të. Start clocking. Po bo me prekun. Po, po që boni. Aha, atër po duka veshune, pra. Po më thëtë, restock the items from the red basket at the checkout station. Me shtinë për vena, dhe me thonë, këta farë produktet. Shpa konë që kjo muzikë, bas mëj me nalë, anë shumë është. Mirë. Qe ku e kam basketin, ku marë bukën e. Ake, merë bukën. Qe ku ku ka bukën. Unë soda. Soda i bjerë pije, kësi. Ose Coca-Cola ose Sprite, përret? Qa është? Përret Sprite koka, jo këtu mishin është. Qe ku e kia ty. Ajde tjetra qa ka që të. Ku marë ice cream! A, ku lore. A i pëlqen e kolore ti? Normal. Cilën e hanë ma shumë, me qokolada, me vanil, a me drejtë? Unë e veç qokolada. A, unë e vala vanilë, nuk e ndrejtë. Vala, unë e qokolada së ndrejtë. Unë e shipe... Shtu këti ha, me talë zë drejtën, po qokolada ma shumë. Unë e shipe vanilën, të qokolada, të pomenet e kolorët, vanilën e kam preferu me bro, shumë e du vanilën. A i qitë e krejta? Po. Ish pak, po pse jo jo, nashta kolle diçka se a çe ku ka të ardh, një grua për me bleshi, po shikane. Shikane çu shit, o bro çu shit, ka këshire. E pse unë s'jam bu grup po moshkull? Po ça shto, çu çu shit, ka kështu kështu. Çu shit ka sikur manekin e bro. Ej, mos e shka për mas, mos e nguc kët femnën. Alo. Faro çam djalë. Që shon është mu kon djali? Shumë palidhje. A ne përdojsh me ka përsy Ylberin që ka thajnë edhe bosh. Okej, okay, është pak. Qa po blenë kja bostana? Bostan, po. Oj vajz? Mos a, mos pëdën me, mos pëdën me mashtru burin e vetë kja rusë. E ka blej bostonin e shtinë pas taj në bark, edhe ku qënë shpi i thët burrit vetë që shtatë zonë ku mjetë. Hatë të customer, aha. Një ma i për me i qita ty. Më shpak, qa shto. Ajde Bostonin.
Ti vajz, mas e ma shtra burin tan. Is this all for tonight? A më shkrejt për sot, po thot, që kaq. Po. Mirë. 10 euro 56 cent. Shtrejt, bre. 10 euro po thot për një boston edhe një pia, kjo vajza. Unë e pitham, nuk i baj qimi më të ne. Një merus, 10 euro një boston edhe një pia, në Dubai, që parët. Faleminderit i vajz, po ka një pëshmi më tash bostoni po shkon shtrejnë se femnat pi ma shtrejnë burrat. Ma shtrejnë burrat, po bëjnë kishen shtatë zonë. 10 euro bostoni. Po qështu në për filma, shqipe në për këta filma seriale turke, spanjol. Po nuk qesin bostan, qesin asish, puza tjera që jonë. Ja stëk në shta. Une kërëm, une kërëm kërëm një vugë, ele mersha një, o. Oh. Robo. O, oh, në alë drita. U nalë brejta Ros, ajde, ajde Ros, ikum, ajde ikum për sët, mo pëpëllojnë ja, apë. Ja, ja, ajde, ajde. Pse? Ajde të canë, ajde, ajde këtë vend. Ku më i? Këtë kë... Ush, ooo, që ati... Që valo të shtoj. Ooo, që ati e koka një njërë, e shqipe, ajde, ajde, vetëm në kalza, ajde të e po që ato në qyshe që ati e. Po, pesha, që tash pesha. Shqipe ina të e po një farë senit borë që atje të qyshja. Amo... Shka! Pse une? Jo, valone, jo. Po, a e ko më shirën taj femrave, sa ke po në për filma horror, gjithë femna tjesi në fund. Pse pe shqipe një me, sa këshyri filma horror, jam fans. Gjithë pon femnat më shumë shpëtajnë. Po, a një që e unë shkoj. Ec! Jo, ma, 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 mos shko, mos shko, ma, ma. Mos është të kry, mos është të kry nevoja. Mos është të e kry nevoja. Shkëtë se aty nëse del, diçka bile të del kompjuter e shojnë edhe tjertë. Po, që onë të bom kështu? Hello? Ku kuj do? Skë det më revkon. Qa është? Get a mop from the front. Merë po thot për me pastruhe. Vesh pak, fshinsen, qa atje ku kuka? E, kjo është puna e grave, shqipe. Nese, unë e pini maj se gjinaru, sa vetën. A, po ma shkall jetë maj tini me? Ej, po ma shkall jetë tini me? Edhe unë e ma shkall. Duhet dy tash me pastru, se s'ka femën këtu. Ka këtu kili mili. Aha, ku ka, jo vëshpak. Vëshpak, se po thotë tonë shkefshin sa e tërtë. Du të bukon e lakë. Desë kështu, shtje nui. E, mirë. Shqipe. E, po qështu, duhet këtë gjokirë. Na, thu gjokirë, gjokirë. E vëshpak, e ku me pasru tash vendin? Ndi. Vëshpak. Aha, vë... Au, se pas në ashtin nuju në. A shumë në s'po di. A, po që tash. A veç që të po duhet me asia? A, po. Jo, Iroz, vetëm prek e tukën. Adin, thjesht, shkën në po për dhe? Ven, shkën në për ven, edhe vesh ma i shtypët këton të anë i kype pasru, i ka automatik që shto. Po dhe. Okej. Okay. Mirë. Që mërë paskarë një kamion që tu të une? O, oh, tre kamiona. Kaj nërë me të vjedhë. Një mdhejt. Me shpa, ka patë vecej këtu mërë toalet më duket? A, që ku ku ka një toalet? Qësh më ka, në jo, për dugore. Thash, thash. Ah, më ka tërë kjo, shka po thët lagja apet. Ku ku. A më paramenu asë një konsumator s'ka ardhej, pëse o kështu mërë? Okej. Okay. Do më thonë shqipe... E krytëm. Qështu. Edhe dy. Okej. Okay. Mopping is finished. Finished. Mirë. Qanë kje depo këtu, a? Clean the bathroom stalls. Tash duhet banjën. Në toalet me shku me pastro. Ku je më i ti? Es më i ti. Të frisët. Po le, le pëshin se se s'duhet mu. A jo? Jo. Clean the bathroom stalls. Vesh pak. Bathroom stalls, shka i bjerë me këta. A, stalls më sen këta. Këta far. Ojros, qyra kje këtu. Më qam i fshim bu. Ojros, qyra kje shu olja këtu për këta fmin të val, që?
Qire, këta janë nalt, kjo është push, dhe me dhe për na i fmi i vogël. Më zdo të... A, ba du kam jop, dyrt. Hapi? Hape? A, po. Hape dhe këtë tjetër, e? Hape, këtë tjetër, e nëjrët, këto të une. Pse që kote? Për gjë... Aaaa, bështë? O, pasha... Pasha zotën se këm di qka ko, pasha Allah, po... Po ku menue... Oh my god... Pasha zotën shqipe se këm di qka ko, po thuj që mës po ma merë menja, mës ko na i sen. Qype saj menqme kje nuk i qëllaj kësaj? Po e menqme... Hajtë rrë se unë njerë pënoll na qëtu në toilet. Hinqa ty, hajtë. Mos e hap dirën se more. Hej! Mos, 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 ka letra toileti. O! Qure, e që përskar njeri këtu. Po thot, a ka po thot një cigëll edhe një djath. Në pak. A ka një cigëll edhe një djath? Qka o cigëll? Cigëll është kësi blok, tull, adin kësi blok i shpis, asi i kuq. Po me mor cigëllën, o... Në shpak, po jo, jo, kjo paska fshit, jo mërë brik më si thonjë ti të shkafet. A, që si i pëllupka. Aha. Vëshpak. Vëshpak, o bro, që mërë për një me ku morë blok në dorë, këshyre? Bro, që ka pi duhet blok i këtë, vëshpak, a blok ka pëshit këmë në këtë? E dhone mërë atë qëto qi. Këshyre une, blok i në dorë. Djath pëllupka mërë? Po djath edhe cigëll, tull. Rujë se pëta... Po na fut me këto në krye kjo plake. No! You will never catch me alive! Ski me në zonë gjallë! Ku për shkën? Ua peder plak! Ua që ti shkër pojka! Ej! Ua plak! Jetona James. Hajde, hajde, hajde ma. Ua, din që shokishke. Qysh për ngonë si ata femrat këtë janë happy. Po se iki pa na pa ku që ta. O, tash më kujtu. Po dhe? O. Mare, dy burra në këtu me lonë. Vëshpak, alarmi në u ka dhezë. O, që kërre këtu tu ecë, kërre i policisë, se të shyre. Bro, what? Na lu më këtu, ej. Lodrën. Po ku shë kalë shukët lodrën? Andatë. Stop, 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 al... Vëshqitë. Spanalën. Nësë du të me njekë në të. Aha, po thusha. Po isha, o shpak se nashta... Lugati. Hajde, hajde. Kua të shku? A, që kua të shku? Që e dita. Hajken, hajken. E pse ti es më e mas me je? Që më... Henin. Qa po të utësh bre, po je? Jo, pëse s'jam të tut. E po, hajde. Burra. Nalo, ati kërë! A! Qa bu? O, dul, pidiku, po se kena po. Bro, pidiku në... Grab stock from the back room and restock the shells. A. A pet kena me imbush këta, dhe më thonë... Vendet, me gjona. Me shpaka, du të pjatje posh me shkua qysh? Aha, jo, vetëm kena... Jo, jo, rus, më shka ati posh. Shka vetëm të pikë që disi, adhe vesh preket dhe me thonë kjoj po i... Jo, mërë, vesh pa, grab stock from... Jo, jo, s'po banë kërë gjo. Grab stock from the back room and restock... Aha. A du t'mi marë e mi vindohës, apo? Po, a më po thotë shka pi të back rooms. Back rooms, po është. Back rooms, më s'ke qëtu na ku ke am, jo, jo, qëtu brenda. Po dhe? Pi të qëtu pakitat, a, që? Pi të ke mali, që? A më na, vëshpa, Apple, aha, kje ku ka mall kja jemi. U njo ka njo banana, anu. Qe mallat, qe mallat. Ku jem bananet? Qe bananet pak ma nalt atje, kusht i ka fri bananet, atje nalt. Kusht i ka fri bananet. Këta tira që janë beans. Kjo është fasuly, fasuly. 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 Ku është fasulyja që? One kam green chips. Fasule shipe, ti green chips. Ua, ka darë se kje të morë me vite. Pastaj kjo ku ka pink ice cream. Yay! A kolore pink. E hëso në kënë mejtë? Edhe... Nja. Edhe nja e funit, taj ti për e ma zjetë të shku veç. Ona. Gem. A, gem.
A, gjema është më duka si loj pudinkja, a? Me berry është, a din ato që jënë ato të voglja. Po, po i di, si mërmolada. Mërmoladi të jënë gjemit, a mua të me berry. Ese për jo është ta një zonë të bon. Dikush është të sferat. Vesh pak, Ros, ej, Ros, stop. Kjo është punë e burrave, okej? Okay? Të këtë bëj me kjarë. Le ma mundor, okej? Okay? Dikush pas sferat i bjen që unë du të burri jash me shku. Ti rri këto brenda, nese, edhe ti e burr, amo je grua në realitet. Kështu që rrëq aty, rrëq aty, burri merret me këto. Kush pas virat, kush është? Alo? Ej! Që shpojit? Kush atë të svirat që tu? Uate! Uate jaran! Op, në nëllë rrëjmen, ej! Oj, Ros! Oj, Ros! Oj, Ros, ajde merrum! Oj, Ros, ajde merrum! O ka hez dikush mrena shqitore. Kush ato hez? Zdije po është dikon. Ka kalu. Po është zotin ato hez? Valojnë ka kalu. O, që pesha, pesha! Oh, është të vrapu dikush! Oh my god, s'far s'kele, i kik së dorë të na! Grab the shotgun from... Oh! Shko mere po thot shotgunin! E qësh me marë? Vishpa, se është puna shumë serioze. Shko, oh, mos i mrena. Po thot që ka merë... Që moj para teje, po s'jena të po. Ngo, po thot që ka merë shotgunin, pite back roomsi, që ati ku morëm asi ata paketat. E morëm shotgunin edhe e mytëm këto. Amo, mos shko një herë mrena, se kjoj personi, jetu po që shë është të bon, është të seal. Po dhe? Edhe nuk o person po lugat. Po mo mos shko afer se peqet e shdirin, mos. Po adi ikim. Po asko nai dirë, po s'mush me ikim. Vishka, ku o shotgoni? Po shotgoni është të qaj veni o jeros. Të qaj veni ku... Ku je? Ej! Që kënina rejthet, mrejna s'ko mi, jo. Vishpa, ku o jeros, jam të shku që nej për mas, mosko nai... Mosko nai dhum, a s'paska, jo. Që prit se jam të ardhë, para hymjes jam. Para yres. Oh, Allah. Qa se po qa dhëm, qa jem të orë, prit. Vesh pak, qysh mja bon, bro, se ta mën këtë hina mre. O, na duhemi, veç ka të zëm ku është. Qa, më jasit e po ku posilë ata qërë? Qërë? Jo, është të goni ku është. Oj, Ros, ngëm, këthe ka më në kujë, ngëm. Po, qa, adin që ti mre në në të fillën të lojës ku e ja bon klok, sa hatit aty për me inë punë. Aaa, a one, hajtë shkojnë e marrë. Mo, iki, mo se që konë të silë. Që shpra po ike. Po me një mena për me shku. Po prit njërës është të silë, kjo se t'kopë. Vesh pak, prit. O, që ku ka arma. A, ku ka me pare me blik kalashin. Shka të rëvuk së është dhe jo, hetë mërë. Po. A, anë jate, oj, rëjë se ka me t'kopë. Na shta duemi me po. Që, që ku është atje? Ajde, ka une, ma shpet, ajde ka une, rejthet. E, sot unë apo, e, ma shpet. Pish. Ko mërë e shotgunë, që mërë që ke? Ne, ko shotgunë. O, ky, ko, ka, ko. Ko e mora shotgunë. A, dhe unë e mora. A, ta shakoj në niqken. Ko është? Come here, baby. Gjuj. Ikik, më së shko ofër. Putime gjuj. O, bro! Iko, o, kam njek mu! Qysh e ka gjun, s'pë ti me gjuj? O, gjun në i Ros. Gjun, amo duhet me prit. A, po. A, e gudita njerë, që se u bloku që du. Edhe njerë, gjuj. Unë s'pë ti me gjuj të vë. O, a, e myta, edhe njerë. A, e myta. E myta, Ros. Bro. E myta. I am sorry, brother. Më falo, vlo. Go to your car and leave. A do ju po më kjera dhe i kom piktu, po thot. Qysh mërë, brother, pithat ati? Vesh pak, për një me mëj, pse ashtu pithat? Mësë konë vlo vjem qaj? Bro. A do ju po më qitu të që kjo kjera e? Leave. You survived! Fituam! A që shtu ku ka... Oh my god! A që shtu ku ka kona? Oh my god, sa i trezen. Aj, Lusa! Qa bërë?
Ok, të më thonë shipe qysh e vrejtët edhe ju thjesht e kena myt aj përbinqja po qaj që e po tjo qaj i frikshmi thjesht u ka bloku aty me një vene su në kanë zonë. E puna e shotgunit ka qenë e vështirë pak se nuk gjuj ke shotgunit direkt kështu. Po duke me prit ka dalë të më thonë desa të mbushet aty e kështu me rollë. Rusa happy shipe që e ka fitu loje. Mirke. Qysh? E mirë ke loja. Po, valla, fërte e mirë ke, ne ka pëlqy. Mirë. Qysh e po të liju shipe, e dini që këto lojat horror janë pak si qkur ta kështu. Rosa qysh për qëtë shumë happy kuka. Edhe, ka qka qenë shipe kjo loj me Rosën, nuk kena bo pi muti dhe me thonë me Rosën loj. Mirë po tash se jena konë të nëzontë, edhe kjo konë nëzontë me punë edhe une s'na ka rofërt me bo video. Kështu që tash kena mja njës besej ma shpesh shipe edhe me lujt loja bashkë si kur gjithë. Kështu që shipe dhe mija ka që ka qenë like edhe komentoni krejt në komentë. Apo kini qef me po dhe na i lujt tjetër. E dini që ka me bo në komente. Mirë po apshim, bye bye. Ciao Rosa, bye.